Argentina me Spanjën do jetë një ndeshje jashtëzakonisht e fortë, por gjithmonë finalet në fillim nuk bëhen të bukura në kuptimin që të shënojnë sa më shumë gola të jenë të këndshme, po do mbrohen të dy ekipet me qëllim që mos kenë anën Argentina mori dorën mos kenë defekte. Kjo është gjë më kryesore. Si shpame dhe nëbër Minnesota. Argentina shia ka marrë, po me Spanjën ka të vështirë, ka të vështirë shumë Argentina përballë Spanjës. E ka shumë të vështirë sepse Spanja nuk është se të lotluash. Spanja në moment që vjet në posesim të topit, ata e mbajnë në maksimum. E fshehin. Ata kundra Francës ata e fshehen. Mund të jetë dhe një diçka që liderët e francezëve nuk bën atë presingun, do të shkonin për të bërë pressing dhe linin aty. Do nuk e di një mendjemallësi e atyre, më duk pak a shumë si ai Brazilit 82-shit, do të thonë që u mund nga mendjemallësia, nuk u mund nga që s'ishin talente. Mund t'ja lejojnë vetës ata diçka të tillë. Një gjë që më bëri përshtypje, nëse vutre Due kur mori atë topin, e kishte bosh Mbappén. Mund t'ja jepte dhe Mbappé mund të shënonte. Jo, i gjuajti vetë. Barcola bën të njëjtën gjë. Prente zonën dhe gjuante vetë. Ata fillonin u bënin individual në të gjitha aspektet. Mbappé në fund fare donte ta zgjidhte vetë. Është ajo egoja personale që dalë mirë. Në momentin kur kalon në cilësi individuale, vështirëson situatën e grupit. Duke parë një Spanjë shumë kompakte me njëra tjetrën. Risel, si është e finalen? Mendoj që Argentina do jetë më e fortë, sepse po e tregon edhe tani që po kthen çdo ndeshje në minutat e fundit. Po edhe Spanja besoj s'do dorëzohet lehtë. Do mbijetoj deri në fund. Ti që fiton Argentina? Po, se meriton.